Banorët e lagjes Varosh në qytetin e Vlorës ngren shqetësimi për sa i përket rrugës në brendësi të këtij bloku banimi. Sipas tyre, rruga e lagjes prej disa muajsh është gëryer dhe është bërë gati për asfaltim, por puna e nisur nuk po përfundon. Banorët përgjegjës për këtë situatë bëjnë firmën e cila ka për detyrë realizimin e këtyre punimeve, shkëlqimi 07. Sipas tyre, kjo firmë ka marrë fondet për të realizuar punimet dhe pavarësisht kësaj nuk po e bën diçka të tillë. Banorët kërkojnë edhe nga ana e Bashkisë së Vlorës, si financuesja e këtij projekti, të ketë më shumë kompetencë në ushtrimin e kontrolleve mbi këtë firmë, e cila sipas tyre jo vetëm i kryen punime pa cilësi në ato zona që po operon, por edhe në zonat të cilat kanë fluksin më të madh në qytet, të cilat duhet i asfaltonte të parat prej muajsh, edhe pse është paguar, i ka lënë rrugët të pasfaltuara të shkatruara totalisht. Një 4 muaj mos gaboj, se unë vajta 2 vjetë këtu, po një 4 muaj, po kush e vash qytetari të tek një atë keqen? Kush me ndonë se ka faj? Ka faj firma që nuk i realizën punime? Ka faj firma që nuk i realizën punime? Jo, këto tenderat kanë prish një punë mare. Për arsye se marrin lekët edhe harrojnë se çfarë bëhen. Je sa koka? Nuk ka shumë. Ka qenë një rrugë e mirë, po si duket do ta asfaltojmë prapë. Banorët e tjerë thonë që po i bën disa muaj faktikisht. Mund të ketë 2-3 muaj. 2-3 muaj. Maksimalja. Po 2-3 muaj që është gryer apo? Që është gryer, që është gryer. Që është gryer. Edhe te vendi ku jam unë, diku aty te Aleksandria, vajte një 5-6 muaj e gryer, pastaj asfaltuan. Se që është plani kanë edhe nuk e di? Po vështirë është e shikoni dhe tyve, që të të vërë. Farë, cila është rëzikësia më e madhe në smartuar? Po ja ne që jemi pleqë, rëzojmi. Një prej lagjeve më të vjetra të qytetit të Vlorës, Varosh, po mbahet penge tekave të firmës Shkëlqimi 07. Prej disa muajsh, kjo firmë e papërgjeshme ndërtimi, që ka fituar të gjitha tenderat për shtrimin dhe asfaltimin e rrugëve, ka braktisur kantierin e ndërtimit. Firma ka lënë të gryer rrugën, dërsa nuk ka nisur puna për të mundësuar shtrimin, por dhe asfaltimin e saj.